Për të tetin vit me radh me përjashtim të pandemis, Mali Sarisaltikut në Kruj do pushtohet të fundjavë nga makinat e garave të shpejtësis në kujdesin e Auto Club Albania për trofeun Skënderbej. Për fatin e mirë edhe si vjet pjesëmarrja e pilotëve profesionist është në pritshmërit tona, pra deri tani janë regjistruar rreth 32 pilot, janë kryesisht nga Kosova, po kemi nga Malizi gjithashtu dhe nga Maqedonia dhe sigurisht pilotët shqiptar janë 6 pilot. Zhurma e motorëve të fuqishëm pritet të mbledh përveç të apasionuarve edhe publik të thjesht, që i shton akoma më shumë adrenalinën dhe spektaklin kompeticionit. Gara është në disiplinën shpejtësi në ngjitje, mund ta përkthejmë në Shqip, është hill climb, është në disiplina e Federatës Ndërkombëtare të Automobilizmit. Trajektoria e garës është 3.8 kilometra e gjatë. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë herë trofeu Skënderbej zhvillohet vetëm në kategorinë profesioniste dhe jo amatore. Ky detaj ka mërzitur më së shumti garuesit shqiptar, të cilët ishin të shumtë në këtë disiplinë, por vendimi është marrë për arsye sigurie. Për shkak të kërkesave të organizatorëve, po edhe të gjyqtarëve, u vendos që kategoria promo nuk do të zhvillohet dhe vetmja arsye është siguria. Trofeu Skënderbej në Kruj bëhet me bekimin e Federatës Ndërkombëtare të Automobilizmit dhe është pjesë e zonës qendrore të Evropës.